Temperaturat e larta shtojnë rastet e pacientëve të cilët paraqiten pranë Spitalit Rajonal të Durrësit, kryesisht të prekur nga infeksionet respiratore. Ndryshe nga vitet e tjera, ajo që vihet re, është rritja e numrit të pacientëve të cilët kanë probleme me mushkërit. Shqetësime këto të cilat janë të shumta në numër gjatë stinës së dimrit. Mjekja pneumologe Edlir Andreu jep disa këshilla dhe masat më të domosdoshme që duhet të marrin qytetarët gjatë stinës së ngrohtë të verës. Në periudhën e verës, e para duhet evitojmë këto periudhat e ditës që temperaturat janë shumë të larta, do të thënë që ka pik temperaturash, flas ora 12 dhe në vazhdim deri në orën 5. Dhe ne rekomandojmë daljet ose shëtitjet për personat që kanë më dëshirë ose kanë nevojë për të dalë në ato orë, ne rekomandojmë daljet para orës 12 dhe mbas orës 5 jashtë masitë kur temperaturat pësojnë një rënje të lehtë. Do të thënë të evitojnë këtë fashën kohore që është dhe piku temperaturave. Njëkohësisht, një lloj nozologjie e veçantë gjatë periudhës verës është smundshmëria që shkaktohet nga pishinat dhe nga kondicionerët. Edhe unë këtu dua të përshëndrohem, sepse uji i pishinave është shpesh burim i infeksioneve të shumta. Duhet ta theksoj këtë dhe për fëmijët dhe për të rriturit. Domethënë duhet kemi shumë kujdes. Të paktën në moment që shohim që ka një lloj ndotje në pishinë, të qëndrojmë larg pishinave ose të paktën fëmijët i mbajmë larg pishinave. Gjithashtu për kondicionerët, meqë është periudhë shumë e ngrohtë me temperatura shumë të larta, ajo që rekomandohet është pastrimi i filtrave, sepse filtrat e kondicionerit shpesh janë burim infeksionesh që prekin mushkërit, po jo vetëm dhe lëkurën. Ka raste. Kështu që këto janë masa prake që pak a shumë ne mund t'i kemi në dorë. Pjesa tjetër që duhet larja duarve dhe higjiena personale, s'diskutohet sepse gjithmonë në temperaturat e larta bëhen burim infeksioni. Njëkohësisht rekomandohet konsumimi i lëngjeve në sasi të konsiderueshme, të paktën ujë. Edhe kur personat nuk kanë etje, uji rekomandohet vazhdimisht sepse një pjesë e lëngjeve të trupit nxirret jashtë antidiersës dhe kjo duhet të rikuperuar me lëngjet që ne konsumojmë. Gjithashtu dhe dushet e shpeshta gjatë ditës që kanë atë efektin refreskues, jo vetëm për lëkurën, por përmirësojnë dhe gjendjen e përgjithshme të çdo personi. Gjatë fundit të muajit korrik dhe muajit gusht, pritet të ketë një fluks edhe më të madh pacientësh, por nga ana e drejtorisë së spitalit janë marrë të gjitha masat për përballimin e këtyre rasteve.